Ja banesë me qira e papërdorme, 80 metra katror, dy dhoma gjumi salon, ta shohim pak. Pra dera është e, e qysh p'i thojnë derës, e blindume. Pastaj dritat indirekte, këtu është saloni, Gorenje, krejt janë pajisjet, kuzhina e papërdorme me pajisjet Gorenje, këtu një shpajs për ma, me maqina për terjen e teshave, pastaj banjo është shumë e lezetshme e bukur, tush kabina këtu, pasqyren, maqina e teshave, kalojmë knena dhoma e gjumit, si për fëmijë, këtu, pastaj e keni edhe këtu një dhomë gjumi për prindër. Çmimi 400 euro, afatgjatë jipet, njerëz serioz, ka edhe një parking për veturë mundet me u bo aty. Respekte, çdo të mirë ju presim.